Seancat ditore gjatitës së djeshme në organin ligjdhënës për llogarinë përfundimtare të buxhetit për vitin 2016 kaloi kryesisht me replika dhe kundër replika mes deputetëve të opozitës, duke e pasur parasysh se në orën 22:30 kryetari i kuvendit dha pauzë deri në orën 1 të mesnatës. Ai kishte patjetër që të vendos fotografi në të cilën ishte shenja ndalohet fjetja. Por kjo si shte e vetmja fotografie vendosur nga Ana e Xhaferit. A i gjithashtu vendosi një fotografi të Luanit në të cilën shkruante mos e zgjoni Luanin e fjetur. Në kompjuterin e tij ende qëndronte fotografia në të cilën e vendosi më herët gjatë ditës në të cilën shkruante që si ju lutem. Por prap se prap, kohë pas kohë detyronte tu atërheqte vërejtjen deputetve të cilët nuk e mbanin qetësi. Ilija, shto të treba? Ilija, ne do përluaj se gatë të mu. Ne do përluaj atë mu se gatë. Pa dobro, ne do përluaj atë mu. Deputeti i VMRO DPMNE-s, Ivan Ivanov, kërkoi nga kryetari edhe fotografi tjetër. Bozodrom, kolega Talat. Ju faleminderit, koleg Talat. Janë inspiruese fotografit dhe me edhe një ide se si të dukej fotografia për ndalimin e puçit në Kovend. Duhet siguroj edhe atë fotografi, pa merak. Deputetja Vladan Kaviroviç e porositi Xhaferin se si pas ligjit për marrëdhënie pune nuk mund të punoj 24 orë duke e kritikuar punën maratonike, në të cilën si pas saj e ka vendosur Xhaferi. A i aktheu se kuvendi është në mbledhje të vazhdueshme dhe se ajo kur do të bëhet gjykatëse, atëherë le ta interpretoj kushtetutën, pasaj Aviroviç i u drejtua Ministrit të Financave Dragan Tevdovski. Me të vërtet më vjen keq që ju kanë rënë flokët për shkakun ton, por besoni se është më mirë që ju kanë rënë për shkakun ton, për shkak se do të kishit flokë së shpeti ku do të ju kishin rënë shkaku i këtyre tuajve. Për ndryshe seancat gjati deri në ora 3:30 minuta pas mesnate, kur kryetari i kuvendit e ndërpreu seancën dhe vazhdimin e saj e caktoi për sot. Ai porositi deputetët e VMRO DPMNE-s të mos vazhdojnë me replika dhe kundër replika mes vete, me qëllim që të përfundoj diskutimi për këtë pikë dhe njëjta të vihet në votim. Pas kësaj do të mund të kalohet në pika tjera.